A din çka nëse krejt e bi familjen këtu e la punën, e la krejt senet edhe vin Kosovë, edhe çka nëse nuk funksionon? A shoki, Adonis që atë kisha thonë, është mas pari me këqyrë që të procesin e mrençëm. Edhe në qëto vendime, kur e bon pytjen, a më këthyn Kosovë. Këqyrë që ka po të të zemra mas pari. Këqyrë që ka po të të zemra. Se zemra përgjigjit edhe me të konsideru ku po dënë me shku njetë. Qysh po dënë me jetu njetë? Qka është me rëndësi për ty? Ashtë me rëndësi me bo pare? Ashtë me rëndësi me bo te për pare? Ashtë me rëndësi me pas shëshni familje? Ashtë me rëndësi fëmijët tu me folë shqip? Ashtë me rëndësi edhe me pas afër familje që kur fëmijët vinë bajrama cene që takohemi mledhemi, mledhit, këtë qëto me qenë me një grupë të kushereve edhe nëse që ato sene jënë me rëndësi për ty atër edhe konsidero edhe në qka është me rëndësi për ty të kofshin që ato sene me rëndësi edhe në këshyre a qysh është jetë në Kosovë. Dhe unë kësha thonë, dhe dhe për veti, unë i kom bo njëherë letrat në Amerikë, ma një omë këthy. Dhe më po bona e sinqert, dhe në s'kom qka, s'ka qenë patriotizm i verbën. Dhe në, erdha këto, po, i kom bo letra në 2019, edhe mas një viti e dashëra, ka sugjeru më këthy në Kosovë, edhe ma një kom thonë edhe në qka, ta provoj bre, se mu buon 13 vjet në gyrbet, ta provoj që shështë jetë në Kosovë. Edhe, e kom kuptu që ku dënë botë që shkën, është që shtë jabon vetës. Ku dënë botë që shkën, është që shtë jabon vetës. Qka i bjen kjo? Vjen Kosovë, kur komon Kosovë, mas pare, kom jetu që aty të doja, te kjo katër lullat. Ajo ma hall e zhurmshme, ma hall që kjerët vishin aty shkolla Alen Agjika, vishin mi marru blokoj ke kitë ma halla, din qash pa organizim, parkojshin njërës para derës, parkojshin këtu, s'kisha une ku më parku, duke kështu policia veke na herë aty këtu ta mërshin këto, natën, dilshin njërës pishin, bëjshin droga, jashtë, i nishe, zhurma, të natën, thire policin, bërni senet, 100 milion sene që janë sfida në Kosovë i ki, qajt që ta shëdashë rem për shambull ka sfida se qajt po tutët den po ta këshyrim Amerikën, jetën Amerikë në Amerikë jetesa te për shtrajt aty u bëjke që me marë me qira një banis në Washington u bëjke $3,500. Ok, rogën 5.000 euro, po 3.500, hej, dhe në gati, ok, hajt edhe rogën 7.000 euro, me pas 2 fisha, pe 2 sa po të shkon në qira, ushqimi shtrajt në fund, po të metë 1.000 euro ekstra, po ato 1.000 euro në Amerikë flyterojnë edhe në, kështu që një jetë thjesht në Amerikë jetë a shumë e shtrajt. Se një dytë, krimi shumë a i naltë. Në Kosovë është shumë mas sigurt, dhe në kur delje dashëra, kur dalën e dyqysh kur, se menoj që ka marrë dikush, dhe në dvjedh dikush se ka krizi, e për telefonin, për sështu dashët me të mytë. Këtu mytën se jënë mafia, dhe një tja kja dhanë vlatëm, kështu ti kështu, me ke bo kështu, e ke shitë këta, jo droga, jo kështu, që shtu mytën Kosovë, aty mytën pa arsye, dhe nëse ka një ashtu li farë droga, aty li farë seni, edhe unë e di që policia o silke, që do natë ka pas ka një vrasje që aty në malë të une. Edhe më po folë për kry qytet të Amerikës jem të folë. E siguria ke tjetër atje. Den. E dyshur në Kosovë, e ki sigurin, është një farë hapsire, më ndi e ki komunitetin. Aty mu pa me dikon du të mi aqun një email, para në javën tjetër,
në ora 12 a je për me dal me pi një kafe me mu. Edhe, ok, po, që ma një konfirmim me email që po takohemi javën tjetër. Ose, e, a bon jo javën tjetër, po mas dy jave, qasi ritmi i organizum i kulturës mu mdukët është, adin e ka të vetën, din se je shumë ma shumë kontrol, po mu më pëlqen spontaniteti. Edin, që Valdet Binçen e kom një shok, Valdet, ku je? Hajde po shkim, hop, shkum e poshtë aty në mahal, te shkum me lug, e ka një restoran, shkum që aty, gjeta Valdeti, nuk knaqa, hangrëm bok, faljëm, keshëm, edhe krymë anë shkum, këm punten, pa plan, pa kur gjë, u pam, edhe shumë keshë, kjo spontaniteti që mi pa njështë, kur jetu hecë, mu më jep shumë jetë, e atje rralë ndodhë, me pa në e kënë që jenë jo. Jo që s'një njerës, po është qyteti madhë, dhe është qyteti madhë, është i shpërndom, nuk heci njerës, ku me ditë sa, dhe është ma shumë me kjerë, me misione, dhe në shkojnë, di ka bojnë kështu, nuk është veç kohë e lirë. E do njës, po du me të regu që edhe për pare nëse dënë me bo, i ki paret edhe në Kosovë dhe në Amerikë, veç duhet me punu, me bo inovacion, me bo diçka, edhe mi gjithë, qysh mund është ti me dhonë lirë, me kontribu. Oke, okay, ka njerës në amërën edhe 13 minuta, për që ta, ku Adonis, për me kry që të përgjigjën tem, mas pari, bërë një plan, zdija ki letra ta se ki, po nëse dënë me reziku, po në dhe planin bë. O është rezik, po edhe kur vendos, edhe vendos njeri edhe jepe maksimumin ka do që je. Ka do që je. A je në Gjermani, a je në Fransë, në Itali, ka do që je, jepe maksimumin me kontribun qatë venin qatë. Edhe me qenë Gjermani, këshërë qysh më ndimu Gjermanis, rrethit tonë, komunitetit tonë. Shkojmë, ta bojmë venin që aty dhe hajde në Kosovë këna që verës. Po dhe nëse dënë me ardhë këtu, hajde këtu, jepi, këshyrë qka po dënë me kontribu, këshyrë me ndo me menë qysh me dhonë vlerë, se këtu nuk është puna që s'ka punëtorë, këtu s'ka njerë që din me bo diçka ma ndryshe, që din me bo senet profi, ka një kulturë të punës mirë, jepi një qasi vendimi dhe hajde, jepi maksimumin, edhe këtu ka me pas ekonomikisht. Ndhe shta merë një kohë dhe resa t'ja njësë, dhe resa t'i bën rjetet, komunitetet. Bylle t'ftoj, kur vjen këtu, nëse vjen, mu bashkan gjitë komunitetit ndryshimtarve. Ne jena komunitetin njerëzve, që ndimojmë një një tjetërit me arritë ondra tona. Që ndimojmë një një tjetërit me mirëqenje. Edhe është shumë me rëndësi që me pas një grup njerëzve ka do që je që dadojnë të mirën. Që t'ndimojnë me shiju jetën. Hinë, ndryshimtarët.com këshyre, dhe në dhe dje që edhe nëse vjenë Kosovë, nuk i me qenë vetë. Na kena dhe punë punëtëri se ene online, kështë që mund është me pa, që edhe nuk i e vetë, kush do që është, këthë që i donë me gjithë një komunitet njerëzve që të përkrahin. Na i kena dhe një grupë mrena në komunitet që është vishë për biznise, për njerëz që jënë të njësë biznise, iniciativa, me gjithë punë, me bo kështu, indimojmë një një tjetër qysh mu zhvillu në qatë aspekt. E dje që ka njerë që të përkrahin këtu, edhe nuk i e vetë, e ki familjen, e ki komunitetin, po që edhe na ndryshimtarët jena këtu. Kështu që Adonis, që ajo ke përgjigja për ty.